Opinion for Can you soprano give us an africane opinion Moloko on the Letsoalo? African soprano? Moloko has this very rare talent of Moloko ka having një the talent most një beautiful të rrallë, timbro, ka timbre, timbri më të and bukur. I really celebrate her hard Dhe work. unë She comes vërtet from e përgëzoj a punën e region where saj there is an mjaft të madhe. incredible amount of Ajo talent, vjen nga but një no rajon ku access ka to shumë affordable and talent, accessible por nuk ka education. shumë So qasje she has në worked very hard to arsimimin get where e she mirë dhe is të and to be përballueshëm, currently kështu që ka punuar studying fort at atje ku the ka Royal qenë dhe College of Music in aktualisht London. po studion në Royal College of Music në Londër. She's given a fantastic Ajo interpretation bëri një tonight, interpretim very fantastik sot, sincere, very shumë të sinqertë, heartfelt. If I can give shumë të one piece of përzemërt. advice, Po it t'i would jepja be një to këshill, go do të even ishte deeper që të into the hynte music edhe më to thellë në understand muzikë, better për të the kuptuar character. më mirë So she can get karakterin, every color në and every mënyrë që të facet of this përftoj çdo përmas, çdo